Bashkimi Europian me të gjitha strukturat e tij do të monitorojë zbatimin e paketës anti-KÇK në Shqipëri. Nëse konstatohet se ligjet shkelin të drejtat e njeriut, qeverisë do t'i kërkohet ndryshimi i tyre. Këtë e konfirmon për Radio CNN, Isabel Santush, raportuese për Shqipërinë në Parlamentin Europian. Sigurisht që qeveria dhe parlamenti kanë mbështetje në BE-s dhe SHBA-s për ligjet dhe aktet legjislative. Ne do ta ndjekim zbatimin e ligjit. Nëse në ndonjë moment do të vërejmë se të drejtat e njeriut nuk po respektohen, BE dhe besoj dhe SHBA do t'i kërkojnë vendit tuaj të rimendojnë dhe ndryshojnë ligjin. Për tani, ne duhet të ndjekim zbatimin e të shohim nëse është në përputhje të plot me sundimin e ligjit dhe të drejtat e njeriut. Janë vlera bazike në Bashkimin Evropian që nuk mund të shkelen. Jemi shumë strikt për këtë. Very strict on these cases. Në intervistën për Radio CNN, Santush pohon se u habit nga situata politike në Shqipëri në një moment kyç për negociata dhe pas zgjidhjes besimit që u tregua vendit në konferencën e donatorëve. Por në pritje të 2 marsit të presidentit, a mund të ndikojë përplasja mes tij dhe majorancës në vlerësimin për hapjen e negociatave? I hope not. I sincerely hope not, but I... Shpresoj që jo, sincerisht shpresoj që jo. Por në këtë moment, nuk mund të parashikoj efektin që mund të ketë kjo përplasje. Nuk e di nëse palët do të mund të riformësojnë këtë përballje në të cilën janë përfshirë, cili do të jetë reagimi në ditët e ardhshme dhe cili do të jetë rezultati final në 2 mars. Shpresoj që jo. Përplasja të mos ketë efekt negativ, por nuk e parashikoj dot tani efektin e vërtetë të saj. Portugezat që zëvendësoi Knut Klankenstein si raportues në Parlamentin Evropian për Shqipërinë thekson gjithashtu rëndësinë e mbylljes deri në 15 mars të reformës elektorale dhe shtrirjen e ndryshimeve në ligje të tjera për ta kthyer sistemin politik në Shqipëri më pranë standardeve europiane.